Të ejtën dhe të premtën është zhvilluar Giro e 4 të Euroligës me rezultate shumë interesante, disa prej tyre shumë të papritura. Panathinaikosi realizoi një fitore të jetë të vlefshme në udhtim tek skuadra deputuese si vjet në Euroleague Zeniti i Shën Petersburgut me rezultat 79-89. Në të dalluarit e greket ishin Gjimer Fridet me 22 pik e Deshaun Thomas me 17. Dueli kryesor i Gjiros në Euroleague pa dyshim ishte ai që u zhvillua në Stamboll, aty ku nën kampionët aktual Anadolu Efesin poshtë Realit në Madridit me rezultat 76-60. Në fitoren e vlefshme të ekipit turk, rolin kyç e patën Brian Dunston e Krunoslav Simon me nga 17 pikë secili. Mbrëmjen e së enjtës, fitore arriti edhe Maccabi Tel Avivi që mposhti Spanjollët e Valencias 76-63, të udhëhequr nga Villbekin me 14 pikë dhe Hunter me 13 të tjera. Fitore të jetë e vleshme këtë gjiro në Euroliga arriti edhe Kimki Moskës që në ultim poshti skuadrën e mirë përforcuar të Bajenit me rezultat 74-87. Kreator të fitore së Rusve ishin fundori Aleksej Shved me 19.9 asistime dhe Aleksandra Antoni Gil që shtoi 17 pikë. Duhet theksuar se në këtë duel Kimki realizoi 12 treshe nga 25 tentime. Ndeshja përmbyllëse e ditës së ejtë ishte ajo ndërmjet Cervenas Vezës dhe Barcelonës, e cila arriti një fitore shumë të vështirë në ultim me rezultat 65-73. Me 21 pikë të përcime, super përforcimi i Barcelonës i ardhur nga NBA Nikola Mirotić ishte kreatori fitores së 4 të katalanazve nga poaq ndeshje të zhvilluara. Pas fitores së bujsh me gjiron e kaluar ndaj Real Madridit, Zalgirisi Kaunas vazhdoi serinë e fitoreve duke mposhtur edhe Lionin me 70-56. Në një ndeshje ku 4 lojtarët e lituanëve patën kontribute balancuar dhe 4 lojtarë realizuan pikë dyshifrore. Më i dalluari ishte Zach Lidej me 13 pikë të kërcime. Thomas Wolkap shtoi 12, Grigonis 11 dhe Milaknis 10. Këtë gjiro me fitore vazhdoi edhe skuadra tjetër ruse, CSKA e Moskës, së Sovjet nuk di për disfat. Kampionët aktual të Euroligës të premtën arritën fitore në udhtim tek Alba e Berlinit me rezultat 66-82, të udhëhequr nga Mike James me 22 pikë dhe Hilliard që shtoi 21 të tjera. E ndeshja kryesore së premtës u zhvillua në qytetin e modës në Milano, atje ku skuadra Armani që Sovjet ka krijuar një ekip tejet konkurues, poshtë gigantin turk Fenerbahçe me rezultat të thellë 87-74. Ishte ky dueli dy mjeshtrëve të mëdhenj të zejës së trajnerëve evropian Mesinës dhe Obradovićit. Etore Mesina, 4 herë kampion i Euroligës, i cili u kthye nga NBA në elitën e basketbollit evropian pas 4 viteve të kaluara tek San Antonio Spurs. Poshtë rivalin e tij më të madh, Željko Obradovićin, që një herë është trajneri më i suksesshëm i të gjitha kohërave në Evropë me 9 tituj kampioni, dhe ato me 5 klube të ndryshme, Partizanin e Beogradit, Juventutin, Real Madridin, Panathinaikosin, 5 herë dhe së fundi me Fenerbahçen në vitin 2017. Ishte ky një duel interesant i dy gigantëve dhe strategëve që i takoi milanezëve. Të prirë nga spanjolli Sergio Rodriguez me 22 pikë dhe lituani Arturas Gudaitis që shtoi 17 të tjera. Gjiro e 4 të Euroligës u përmbyll të premtën në duelin Baskonia Olympiakosit, i cili fitoi skuadra spanjolle me rezultat të thellë 82-66, duke shokuar 3 herë kampionët e Euroligës. Qendra gigante turnike Shengelia me 25 pikë në kërcime ishte më i disponuari tek basket, ndërsa ishte i ndihmuar edhe nga Perry Henry me 12 pikë dhe giganti senegales Youssoufa Fall, që për pak nuk realizoi double-double, pasi me 223 cm të tij mblodhi më pak se 16 topa, por shënoi 8 pikë.